pjesë e aksionit vetë politik, me që kemi shumë aksione opozitare, dhe në këtë aspekt, nuk e që të ndërhysë se fundi këta janë jo, halë në tyre. Kur vlerësoni se është pjesë e aksionit, thoni që është një alibi e përdoshme dhe instrumentalizuar politikisht nga Zoti Basha. A ka vërtetësi në këtë mes? Por një pak të mund shumë. Në këtë kuadër, pak të informacionet janë, do pëtëmi që kemi disa rryma, disa mund përfundojnë edhe me krimi e partive të reja politike, me sigla të reja. Me gjithë edhe qështë e gullës... Të ishte retorik për përdorim politiku, unë po ju pyës, a ka gjasa për vërtetësi dhe ekzistencën e një pakti, si që pretendon Zoti Basha sot, me Berishës dhe Ramës për Salianin? Se di, këta duhet pyës një Bashën, se aje një përmi Berishën, që përse është mi aftë aji. Se këshu i bje që gjukatë të sendovarë... Do të tentojmë të pyësim edhe pse Zoti Basha ka koshën në Tiranë, nuk je përgjigje, Zoti Kapi? Nuk dihet kush është më i pazarëve. Zoti Kapi? Të gjë, mendoj që kjo do të jetë një çështje e mbyllur tashmë në Partinë Demokratike. Është realisht një çështje e mbyllur. Dhe Zoti Basha nuk përfaqëson më askënd, i pati shanset, nuk i ka më. Dhe mendoj se çdo tentativë e tij për të folur ende sekretar partije, si përfaqësues që ka besimin ndërkombëtarëve, si njëri që ka struktura, që ka degë, që ka deputet. Qoftë edhe si solidar me Zotin Saljani ditën e sotme në Strasburg, është e pavlefshme. E pavlefshme është. Më thënë, reagimi vonuar, ndoshta ju kthye në bumerang kjo mungesa e reagimit, se është e një çështje që o reagon ose reagon. Po akuzën e ti për marrëveshje të mundshme me Berisha Ram? Reaguan të gjithë krerët e partive të reja, që në fund fundit kanë interes të groposet PD-ja, duke e parë dhe në atë këndvështrimin e ngusht, dhe reaguan sepse panë që kjo është një shkelje rëndë, dhe jo e që ka qenë pjesë e çështje që duhet kishte reaguar. Akuzën për pazar për Zotit Basha në Strasburg? Me së mbaj mund se Gjani tha që ishte telefonuar. A, kësu ishte? Ti qka e tjilë, po. Ligës ka zërë. Do përdojnë që ka pasë komunim kim mi distyre. Jo, ka arritë që është e aktu që një bashkëpunim mi disë bashës dhe Berishës që nuk që të ndodhë. Në më të potimi realistë. Nuk është ditë ndodhi që Berisha ta fusi Bashën sërish në listë, duke parë që ka ndodhi. Jo, ta mbarajt e lutem. Por nëse e bën, në mendoj që do jetë një lloj problemi besueshmërie për opozitën. Zoti Kapri, e keni këtë pritshmëri? Të drejtën e kam në një herë. Në fakt, ju jeni një prej ndjekësve dhe kontributorve të debatit vazhdimisht. Javën e kaluar ne kishim Zotin Berisha në debat dhe pretendimi i tij ishte kategorik. Harrojeni Lulzim Bashën. Por në politikë Berisha thot kur mos thuaj kur. Dakor? Dhe...